Ja ku jemi tani dhe për të folur dhe për të ngelur tek imazhet e bukura në fakt si edhe këto foto që flisnin dhe jepnin shumë informacion tek një ekspozitë e cila siç tham bën bashk artin bashkëkor midis Shqipërisë dhe Austrisë. 10 artistë shqiptar dhe austriak janë bërë bashk pranë këtij ekspozite për zgjedhur nga kuratori Olsen Gripshi që e kemi sot në studio dhe që e falenderojmë që gjeti kohën për të qenë me ne dhe për t'na treguar më shumë për këtë artist që me siguri kanë shumë për treguar dhe për të folur nëpërmjet artit të tyre. Olsen, mirëmëngjes. Mirëmëngjes, faleminderit gjithmonë për hapësirën që i kushtoni artit pamor, pasi është gjithmonë edhe më pak në televizionin shqiptar, kështu që ju jeni një dritare e jashtëzakonshme për përçimin e vlerave të artit pamor në Shqipëri. Faleminderit. Përpiqemi. Si erdhi ky, le ta quajmë kjo ekspozitë, e cila duke nisur nga 3 marsi, ekspozita e artit bashkëkor Shqipëri-Austri, titulluar Fenomenologjia e imazhit arketip bashkëkor. Si u konceptua? Ekspozita në fakt përkon me 110 vjetorin e marrëdhënies diplomatike Shqipëri-Austri. Austria ka qenë kaherëshëm gjithmonë një avokate e jashtëzakonshme e Shqipërisë dhe duhet të them fort që Karl Bauer është një ndër organizatorët, themi edhe ideatorët e kësaj ekspozite që në kryet e herës para gati një viti që ne përgatitemi. Duhet të mbahej në tetorin e shkuar, por në fakt përkohej pikërisht në 3 mars dhe ja ku jemi sot për të folur për të. Është një trashëgimtar, themi, i jashtëzakonshëm i kësaj fryme pozitive ndaj Shqipërisë, ndaj kulturës shqiptare dhe ka këmbullur me ambasadën austriake për të realizuar këtë ekspozitë që është vërtet me shumë vlerë, pasi bën bashkë 10 artistë, 5 artistë shqiptar dhe 5 austriak, ndër zërat më të rëndësishëm të artit pamor të dyja vendeve, dhe pikërisht me atë titull pak të ndërlikuar, por që në fakt ka të bëjë me fenomenologjinë e imazhit, një imazh që përkon me qenie njerëzore dhe qenie njerëzore në raport me natyrën. Kemi artistë të cilët, padyshim që përkojnë dhe bën bashkë teknika të ndryshme, përmbajtje të ndryshme, por konvergojnë në një temë të caktuar dhe që i bën ato bashkë pikërisht në këtë ekspozitë është qenie njerëzore. Ajo përballë natyrës, ajo në raport me natyrës, sepse ka artistë të cilët sjellin fotografinë artistike ku evidentojnë pikërisht arkitekturën e kohës, arkitekturën e qyteteve metropol, si kundër është Vjena, Graci, po pse edhe Tirana, ku gjithmonë më shpesh, gjithmonë më tepër, hapësirat publike dhe raporti njeriu që është i etik me natyrën, e drejt për drejt, gjithmonë vjen edhe ngushtohet. Por kemi edhe artistin Elidon Aliti, i cili nëpërmjet pikturës mbi kanavac apo dastit mbi lukë, që në fakt e përçojnë atë në një mënyrë tjetër, duke sjell këndvështrimin e tyre, përmbajtjen e tyre, por jo më nëpërmjet fotografisë, por duke shpërfaqur pikërisht atë botën e brendshme, atë ëndrrën e tyre. Por sigurisht ka edhe artistë të tjerë, sikundër është Christian Strassinger, një austriak, i cili nëpërmjet temi kombinimit të imazhit, të fotografisë dhe pse jo, ai vjen nga një profil biologu dhe bën pikërisht këto instalacione, këto skulptura organike, të cilat janë të gjalla për të cilët të copëzën e natyrës brenda një hapësire muzeore, sikundër është dhe holli qendror i Muzeut Historik Kombëtar. Po njëtë përbashkët e kanë të gjithë këta apo jo? Patjetër, kanë qenie njerëzore në qendër të vëmendjes dhe kjo qenie njerëzore në raport me natyrën. Se si natyra herë fiton mbi ne dhe ne herë mbi natyrën. Olsen, fal, po se mbas është perceptimi im se po shoh pamjet, po duket shumë e madhe ekspozita. Do të duket se ka shumë punë apo ekspozita është pak e tingopur, është pak e tingopur, duhet pranuar një gjë e tillë, është një ekspozitë që do kohë. Një artist me sa vepra është me 5 vepra, por ka dhe vepra të cilat kompozohen nga 2-3 imazhe. Pra Dastit është një ndër ato artistë i cili vërtet sjell 5 imazhe ose 5 vepra, po njëra prej tyre si shikojmë në monitor është me e përbër nga 3 imazhe. Kështu që reaguan artistët kur i tregove për projektin ose më saktë kur u shkuan bashkë, ishin të gjithë të gatshëm. Artistët në fakt ishin të ftuar nga Karl Bauer, dhe unë vetë isha i ftuar në një farë kuptimi për të kuruar këtë ekspozitë. E kam marrë me shumë dëshirë dhe me shumë pasion pasi është hera e parë që bashkëpunoj me artist austriak dhe do doja të shija në atë këndvështrimin tim se si ato reagonin në një temë të caktuar dhe se çfarë do të sillnin për publikun shqiptar. Një pjesë e tyre vinë për herë të parë në Shqipëri, të mahnitur nga energjia që përçon Shqipëria dhe Tirana në veçanti, dhe padyshim që ekspozita ka tejkaluar ato pritshmërinë e saj, qoftë nga ana estetike dhe artistike, por ka bërë 5 artistë të ri në Muzeun Historik Kombëtar dhe 5 ambasadorë të ri për të përçuar pikërisht këtë energji pozitive në Austri. Pra nuk është më ajo, ato erdhën me një lloj vështrimi dhe mbartën me vete
një tjetër energji, një tjetër pozitivitet që do ta porcion ato edhe në Gracë ku ato jetojnë. Pra, ti përmendet Astrid Milukën, Elidona Litin. Elidona Litin, nga artistët shqiptar janë një shtrirje pak e gjerë gjeografike sepse kemi edhe artistë nga Prishtina dhe nga Mitrovica, që është Naim Spahiu, drejtori i Galerisë Kombëtare të Kosovës dhe Adriana Marku Sedaj, e cila vjen me një instalacion shumë të madh me Quo Vadis, që nëpërmjet materialeve të riciklueshme që janë gazetat, ka krijuar pikërisht instalacionin monumental që është një lëmsh i madh prej letre dhe një tapet shumë i bukur që shtrihet harmonishëm në të gjithë hapësirën e muzeut për të krijuar këtë dallimin dhe për të bërë këtë kufirin, themi, midis të prekshmes, të dukshmes, të perceptueshmes dhe asaj që ndodhet për te. Pastaj nga artistët austriak është Elisabeth Gischel, e cila nëpërmjet veprës saj nëpërmjet qendisjes mbi letër, mbi karton, këtë teknikë ajo arrin të përcjellë ndjesitë e saj, është formën e një tatuazhi të kohës. Okay. Dhe evidenton pikërisht këtë arkitekturë mbytëse të qyteteve të mëdha e metropol. Më pas vazhdoi me Peter si Wagner. Si është dukur ekspozita atyre që kanë vizituar? Ke një perceptim, domethënë çfarë kanë gjetur më shumë interesante? Japin që në momentin që e vizitojnë një koment, pra lën një shije. Nëse ka rritur do të marrësh diçka nga ata? Pjesëmarrja ka qenë e jashtëzakonshme, duhet të them, pasi shiko ekspozitat e kësaj natyre janë disi pak skeptike për masën. Nuk duhet të vën faj, pasi të tilla janë dhe veprat, pra kërkojnë një lloj hulumtimi, kërkojnë një lloj kuptimi, kërkojnë një lloj përgatitje në thonjza kulturore për të qenë sa më pranë veprës dhe për dialoguar me të. Por pjesëmarrja ka qenë e jashtëzakonshme, madje jo më larg se sa dje, unë isha pikërisht në ekspozitë sepse kërkoj të jem aty, kërkoj të jem në kontakt me të gjithë ato që e vizitojnë dhe për ta shpjeguar, dhe një çift të rinj janë kthyer 3 herë ekspozitës, dhe unë shikoja me vëmendje. Shqiptar, por më pëlqeu sepse vajza e lexoi tekstin, kërkoi të kuptonte më tepër dhe ndalesh kërkonte edhe gjithmonë më shumë. Kështu që ekspozita nuk po kalon thjesht për të bërë një ekspeditë, themi, pamore, se sa për të ndarur dhe për të kuptuar fundja dhe pse jo pozicionin tonë në të tashmen që kemi. Sala e muzeut për një ekspozitë të kësaj natyre, në mos gaboj në galerinë e arteve kemi është dhe galeria e qytetit të Tiranës, përveç Muzeut Historik Kombëtar, sigurisht Galeria Kombëtare e Arteve është në rekonstruksion të plotë dhe gjithmonë në punim e sipër. Salla që ishte ekspozimeve po në Muzeun Historik Kombëtar është bërë pjesë e fondit të Galerisë Kombëtare, kështu që ka mbetur vetëm holli i këtij muzeu. Ai mbetet gjithmonë një holl, por ne e kemi përshtatur në ekspozita të kësaj natyre dhe është një sfidë vetë edhe kjo. Nëse do të qëndroj hapur ekspozita për ata që na ndjekin dhe ekspozita do të qëndroj hapur deri me datë 12 mars. Unë ftoj gjithmonë të gjithë ta shijojnë, ta vizitojnë, të kuptojnë më tepër rreth artit pamor. Është ushqim për shpirtin, basi nuk është e nevojshme të ta thuash sepse është e nënkuptueshme, por të vinë ta shohin sepse do të prekin nga afër një perceptim ndryshe, një qasje ndryshe nga këto artistë, të cilët i bën bashkë pikërisht tema e qenies njerëzore përballë natyrës. Dhe mbi gjithë është në qendër Tiranës. Po, hyn mbas nga ato ekspozita ku ka ndonjë vepër që edhe mund të shitet? Jo, nuk e. Pa koleksionistët vinë atje edhe. Patjetër që po, unë besoj se artistët nuk kanë vlerësim më të mirë kur vepra blihet, kur vepra sepse sigurisht është edhe vlerësuar. Dhe ne jetojmë në një botë paralele, jetojmë në atë egon ton si artist për të krijuar dhe për të shpërfaqur ndjesitë tona rreth një fenomenologjie të caktuar. Por sigurisht që dhe jetojmë praktikisht dhe do duhet të shihemi, kështu që është mënyra më e mirë dhe vlerësimi më i mirë që vepra shitet. Pyetja është shumë flesh. Urrej ta kesh përgjigjen, por pasi kjo nuk është intervista e duhur, po urrej ta kesh përgjigjen. Kush është piktori shqiptar më i paguar, më i shtrenjtë? Piktura të cilit është aktualisht më e kuotuar. A kemi një piktor? Ka piktor, teknologjia ka bërë që piktorët shqiptar dhe arti shqiptar të shkojë përtej tregut shqiptar i cili ekziston dhe nuk ekziston. Janë disa koleksionistë, një grup koleksionistësh, pasi muzeet në Shqipëri nuk blejnë më vepra, nuk marrin më vepra, thjesht nëse ne si artistë shkojmë dhe dhurojmë diçka për të patur ne atë kënaqësinë tonë për të qenë pranishëm në fundin e kësaj galerie, muzeu apo cilët janë ata që janë kuotuar më mirë. Por ka artistë shqiptar që janë të kuotuar dhe të shitur jashtëzakonisht jashtë. Nuk e di nëse do doja të bëja emra, por pas përvati mbetet ndër më të shiturit, po, patjetër. Anushima, ka artist Dastit Miluga, me qënë se jemi Elidon Haliti, pra po mbetim rreth këtyre emrave, Admir Përvathi, pra ka artist të cilët janë skajshëm të shiqëm. A qartë. Por dhe të merituar. Se zhvillë një dherë tjetë një biset për koleksionistët, të basë një biset për... Shumë e vyrë,
dhe pse jo ka ardhur momenti të bëhet. Po mua më ka bërë gjithmonë vështirë, më ulon e kam prekur njerëz se si përcaktohet çmimi një pikture në treg. Ka disa elemente të cilat e çojnë një për artist. Okej. Talent të dritare ka për një artist, është vërtet një shumë e bukur. Për çështje kuriozitete dhe për ata që na ndjekin, se si një piktore e përcakton çmimin e pikturës së tij, mbi cilat kushte, ëh? Dhe kush i blen fundi ja pikturat që natyrisht kanë të çmimin. Do ta diskutojmë një tjetër me Alcenën. A është një luftë shumë e madhe, vërtet blihen veprat, po patjetër sepse artisti s'duhet blin atë për sytë time, por egoja jon është aq e madhe sa që veprën e shikon si një fëmijë dhe vërtet e shet sepse sigurisht përfton ato para, por ka dhe këtë merakun e madh se ku do të ndroj këtë vepër. E di, edhe këtë pjesë, shumë e vërtet. Mirë, të falenderojmë Dastit, ngjelen biseda gjithmonë e hapur, kështu që ti e di shumë mirë Alcen. Sa na kujton Dastit. Kështu thonë. Sepse doja ta kisha edhe Dastit në fakt në studio, por do ta kem ndoshta një herë tjetër. Faleminderit. Faleminderit shumë. Do të ri. Dëgjojmë, do të rishihemi mbase për të vjuar temën që folëm dhe tani shkëputemi për pak çast të publicitetit dhe kthehemi me temën e radhës.